Një grua shqiptare nga Lezhë është bërë pjesë e politikës italiane. Ajo është Valentina Ndocaj, bashkëshortja ish deputeti të njohur shqiptare Eduard Ndocaj, e cila pas një karriere të suksesshme për shumë vitesh në shtetin italian është angazhuar dhe në politikën apeninase. Noi Moderati, partia e qendrës së djathtë në Parlamentin italian e senatorit Maurizio Lupi, është forca politike në të cilën aderon zonja Ndocaj, ku është kandidate dhe për këshilltare në provincën e Lombardisë në zgjedhjet e datës 12 dhe 13 shkurt. Jetesa në Itali për shumë vitesh nxiti që të bëhet pjesë e politikës së këtij shteti, ndërsa mbështetja dhe mbrojtja e interesave të komunitetit shqiptar do të jenë në fokus të punës saj, thot Valentina Ndocaj. Vendosa të jem aktive në politikën italiane prej kohësh, familja ime jeton mes Shqipërisë dhe Italisë dhe jam fatlum të jem mes dy shteteve ku mund të marr veç të mira nga të dyja. Fëmijët e mi kanë lindur në Itali dhe ato ndjenë sa italiane dhe shqiptar. Ne jetojmë në Itali prej kohësh. Kemi vendosur të jetojmë në Itali dhe të ngrenë zërin e komunitetit shqiptar që të kemi të drejta të barabarta si që kanë edhe italianet. Mbështetja ime është komuniteti shqiptar, për gjithashtu edhe italian që nga kanë mirë pritur, nga kanë integruar prej vitesh edhe kjo është tyre që unë mora këtë zgjedhje. Në të parën herë do jem që të bëjmë klubet tona të mbledhim shqiptarët, të mbledhë komuniteti shqiptar, të diskutojmë për shkolla, për kulturë, që mos të harrojmë kulturën tonë, e kena një kulturë shekullore, e mos të harrojmë edhe traditat tona shqiptare, që t'ju mësojmë edhe fëmijëve, t'ju hapim shkolla shqipe, të mësojnë edhe fëmijët të flasin shqip, të kenë kulturën nga kena ardhur. Në të njëjtën linjë është edhe bashkëshorti i saj, ish deputeti Eduard Ndocaj, sipas të cilit janë mbi 600.000 shqiptarë në shtetin italian, të cilët e kanë të nevojshme që të përfaqësohen edhe në politikën e këtij shteti. Un kam vite që merrem me politikë edhe në Shqipëri, por edhe në shtetin italian, por shtysa që ka dhënë hapin që të bëj të hap në politikën italiane, është sepse shqiptarët tashme janë integruar në çdo qelizë të vendit italian, përveç në politikën italiane. Është e papranueshme që ne jemi kaq pasiv ndaj politikës në këtë vend, ku janë mbi 600.000 shqiptarë që kontribuojnë në ekonomi, në biznes, në restoratore, në turizëm, në çdo lloj qelizë të politikës të shoqërisë italiane. Por në politikë italiane asnjë forcë politike nuk i ka hap dyrt të integrohet edhe komuniteti shqiptar në politikë. Në një takim mes shqiptarëve të Lombardisë të organizuar nga familja Ndocaj, ishin të pranishëm senatorët Maurizio Lupi, Renato Farina dhe senatorja Maria Teresa Baldini. Ata lëshuan thirrje të vazhdueshme në mbështetje të kandidaturës së zonjës Ndocaj, duke cilësuar një zonjë të fortë që mbron parimet dhe vlerat universale të drejtave të njeriut, si dhe një ambasadore aftë të ndërtoj ura bashkëpunimi dhe miqësie mes dy popujve.